Yli të them vetëm një fjali. Prandaj është budallik kur mendon, dhe këtu do e kam me Gridën që s'jam fare dakord, dhe me gjithë ata i mendojnë si Grida, që kërkojnë jo vetëm ikjen e Bashës, që është normale, sepse ai shkruetari de jure i partisë, kërkojnë dhe ikjen e Berishës. Nga ti ikje Berisha, më zonjë. Berisha e keni shkarkuar. Berisha nuk ka asnjë post. Po flitet, po qofse flasim për unifikim, jo nga kjo. Nuk po flisni sot. Ju po flisni çfarë do të ndodhë nesër nëse nisni. Ju kërkoni që mos kandidoj pra. Po pra. Ndërkohë që ka fituar 70% të votave në 6 mars. I kërkohet njeriu që ka dhënë fitues, po vështirë do të thonë. Nuk ka vërtet apo nuk ka 20% nuk ka logjik politik, nuk ka logjik. Ne kemi marrë 6. Ku jemi? Ai 20, ne edhe 6. Si 20 20% dhe 6%. Ja shumë pak, pra, kanë dy palë. Shumë pak, edhe brenda PD-s. Pra, të dy palët e Ilirama i ka bërë brenda unë nuk ka bërë zbor. A është ai fitues apo jo? O ti zotri tani, ne duam trim në e para e mua nuk më intereson fare. Fitues për luftën brenda mua. Më fal pak ju një sekond. Si më të kush bëni që të ikim, nga të ikim, nga fotore. Sa bujari një gjë tjetër. Na shpije Ilirama. Ne më të them unë se si do ta them, më do ti pastaj vazhdo. E thua edhe ti, pra, mënyrën tënde. Pra, ja. Do shkojmë atje pra. Se coptimi i disa PD-ve, do bëjnë disa PD-ve me logo. Kjo është për mos u coptuar më zotri, jo për të coptuar. Ah, mi po, ajo s'më intereson fare mua ajo pjesa. Atë vazhdoni ju. Cila s'ti intereson? Se si ju trini bashk? Un jam njerëz, un jam njerëz me vjet, nuk kam mundësi. Tjetër madhe. Vazhdo tjetër madhe. Jo, po varet çan ti intereson, ti sakto çat intereson. Mua më intereson një opozitë e fortë që të mundi të bëjë. Kjo tjetër madhe. Se duhet të jetë o bushat. Po opozita, kur ka vakum, opozita krijohet, më buri dhe. Na më e kënë bulevard, Allah, opozitën. Po mirë më qanin, kur krijohet, e, digjo. Flisni për atë, ne flasim për këtë që kemi, për të pasur të madhe dhe fort. Teorikisht, jemi dhe akor që ku ka, që vakum, kjo sistem nuk lë? Nuk lë, si. Edhe mund krijohet, po që se në zotë. Atër ti thua të shkatrojnë për dënë. Jo të shkatrojnë, më va. Po dhe do ketë rrugën e vetë, mund, më. Nuk të mund të shkatrojnë. Po Por këtu po flasim tani. Ti thua që nuk ka rrugë PD-ja se PD-ja më mirë çkatrohet. Jo, nuk them me logjikë, ambicet politike nuk do e lejojnë të bashkohet, ambicet e ndryshme që janë tani. Pas po pra, ka disa variante. Nuk është ton të bëjmë përpjekje. Po ta marrat. Po ta që fillim të bëjë ashtu njëri. Ti ke problem që nuk është ndorë aty. E para dhe e dyta, këta që thonë të bëjmë përpjekje të rim bashkë. Si mund t'i kërkojnë mos zotëri Sali Berisha të largohet? Jo. Po, mund t'i kërkojnë shumë kollaj. Atëre më fal. Del akti par. Akti. Nuk është bashkimi. I një PD-je të ribashkuar, të rithemeluar që, është një rezolut për të dënuar aktin e non gratës. Vetëm këshu bashkohet PD-ja me rezolut, pra i kthejnë nderin e në përkëmbur nga lobimi e tira. Po timen themu, mo timen. Mi më ne do marim qik të një qënë se që apo ndodhë thani. Këta se kam fanat e në plan, po. Jo, po se kam qani, po, ja kanë duke... Po, bushat, këta asë duke mani për asë një shfare këti gjemë. Atër më shtro pyetjen, se u po thojë të shmendoja... Kjo që duha ti, jo më jo, tani, o bushat e jo, kjo që mendon ti, vla, o që unë ne dhe më analizë... Se po flasim ne të dy më shumë se këtë i kjedon. Jo, kuna është që ne të kuptojmë... Normal që ju jeni më ftop. Ne të deshifrojmë analizën e këtë gjendjen e këtyre, që ose është për thënë të shirat tona, Ne pasaj është një histori. Unë e Bushatit mund të bëjmë... Shme ndonë njëri dhe tjetëri. Po jo, pra jo. Logika, po pra, po ideje Bushatit... Nuk është një logik që a i ndjek? Nuk afrohet fare me këtë të tëndë në vrida. Po pse? Nuk afrohet fare. Po se ti sa u ma thebra, që unë... Shiko, ta... Jam kundër kandidimit të Berishës. Pik, pra kjo është për jashtimi njërë. Atër të hapë për dy njëzit e politikës... Arja, ta hapunë, ta zjerojnë qikon për dy njërës e politikës. Të dy më Bushati është bas me ty. Pas ai tjetri s'do të ikë. Berisha, Berisha vërtetoi. Po. Në këtë parti. Patjetër po. Tani. Zoti Çan. Po. Okej. Pra të ri bën konfliktin. Dhe të fusim në kandidaturë të dy njerëzve që kanë konflikt. Çfarë zgjedhësh do bësh në një parti? Po çfarë primare më lepë? Ata dy kanë vota më shumë se ju. Primare ato kishin dalë në debat të dy me njëri tjetrin dhe kishin zgjedhur me primare. Okej. Berisha dhe Basha sot po të votohen dhe 20 të tjerë. A dalin i parë dhe i dyti, Grida më thuhet, lutem, tani që mos i bjem kot nga Kina. Sikur nesër të bëjnë zgjedhje motor. Po. Më thuhet, di lutem, të kandidoj Sali Berisha, Lul Basha, Sali Grida do. Jo, më jo. Po i dyti kush del? Me dyshim e kam. Nuk del Luli. Të parin e di, po të dyti e kam. Atëre të bëjnë gara Bushat. Kjo është për ti hapur. Të futin gjithë në garë, valla. Cil gjithë? Kan këll që të futin gjithë në garë. Tu jam me këtu. Shiko sa e thjeshtë. Tu është ajo ngritës si ta, ta hapet gjithë. Arjan, ta thjeshtoj një herë, ta thjeshtoj një moment. Pra, një moment. Shiko sa e thjeshtë. Në zgjedhjet e 6 marsit, brenda luftës, Partisë Demokratike fitoi Sali Berisha dhe mori vota qesharake Lulzim Basha. Po e morën vetë. Minut, të dy bashkë i theu në dysh Edi Rama. Po kjo dihem dhe kjo dihej.
Po dhe rezultati po dozvet. Po kaq është rezultati? Çkuptoj unë nga ajo çka do të bushati? Po? Isa Ali Berishës. Ndaj ai kërkon një proces tjetër. Jo. Rezultati. Kjo është. Kaq ishte në 6 mas do të Berishës. Po jo proces e këtyre. Morë jeni vetë. Është analizë gabuar. Morë një sekondë, sekondë. Morë kaq ishte në 6 mas rezultati Berishës. Po ne nuk e dim dinamikës është ndodhur në zgjedhjet e tjera. Procesi. Po ç'është proces këtu mova? Procesi. Ne mendojmë se dimo. Jo. Si se po menduam. Po menduam ne që se dim këtë. Ne themi po Edi Rama ndoshta bëhet shumë i mirë dhe në zgjedhjet e tjera i bën mirë shqiptarëve. Po mund të doje edhe kjo. Ne me aq sa pra e lexojmë të ardhmen duke parë nga e shkuar. Nga që do të thani. Padyshim. Atëre të lutem. Atëre a mund ta bëjmë këtë debat bushat? Unë propozoj. Unë propozoj. Gar për të gjithë. Asnjë përjashtim. Ska gar më për të gjithë me dy. Tani mund të flasim teorikisht edhe parimisht. Këtë kundërshton njëri. Se kundërshton njëri. Po të doj Sali Berisha, Luizin Basha, unë do kandidoj, s'ka goj njëri ti thotë. E tha Berisha mo, dhe ai ishte mirëpritur thonë. E tha Berisha. Por atëre kemi do jemi në këtë lloj bisede, do jemi vazhdimisht në këtë lloj bisede. Tani të kalojmë. Vogël, dakord? Por më mendoj ajo. Kjo është një gjë që ju. Tani un dua të dal edhe një herë në mënyrë sintetike. Që ndryrja që bëri Bushati ty herë. Ata të nështrojnë ambicet e tyre, të shtypin ambicet e tyre Bushat. Një bashkim kërkon sakrificë valla. Me 30 prill është ku vendi. A Bushat, bujar, a kanë këta këllqe të shtypin ambicet e tyre? Pra të shtypin. Grida, tjetri, Ariani, nuk kanë nëci, më njërë di që duan të... Kanë të shtypin, jo, duhet të shtypin. Do të zhvillojnë. Të konkurojnë, vla, të konkurojnë. Jo, pra, sepse sa po më the, që Berisha delfitus. Duoni partizë nëve. Zotin Shani, qëfar do të bëjë Sali Berisha dhe komisioni rrethemelimit pas rezultatit, jemi ende rezultati i 6 marsit, ju lutem. Kjo është partia, mërë zotri, ti vazhdo në thua kjo është. Që s'ke partijë nësot, ti ke 30% të 100 që të të pëdës. Të lutem. Ti vazhdo në thua kjo parti, cila parti pra? Se kjo është diskutim. Ju lutem. Ja, një minu se të vazhdo të gjithë me më të fortin. Kjo është sakrificë duhet bëni. Kjo është ligjet e, kjo nuk është as ligji i xhunglës, ju thua. Jo, sepse jo Grida, kështu s'jam dakord me ty. Kjo nuk është as ligji i xhunglës, jo më i demokracisë. Vetëm raporti forcave Grida vlen në këtë botë, tërat janë lololo, nuk kanë as i vlerë. Tërat janë lololo për të gënjur njerëzit. Në këtë botë duam s'duam ne, jo vetëm politik, por në çdo fushë të jetës. Është vetëm raporti forcave. Je gabim. Je gabim për zotrin. Mi po kjo dia e rregullat demokratike. Të qartësohesh dhe pak ke bindje ime. Se kush e di logjikat hyn në punë. A është? Qani, po pra, ti do t'jesh 10% i 100%, apo do t'jesh 10% i 10%. Ato nuk e di. Ti, apo kjo pra është gjithë diskutimi. Jo, jo. Andi më ndiqë të lutem. Raporti diskutimi fortave. Diskutimi është ky, qarë raporti fortave? Ne po të temi sot që ngërqi është kryuar nga konflikti Basha Berisha. Nuk të ka diskutim fare. Jo. Berisha, po prit më të ambyllë, se ti vazhdo një. Jeni të gjithë e ju bashkëfajtor. Se pranuat bashkën në ta preashton të Berishën ashtu me i telefon. Sepse? Ju jeni edhe më kese Basha akoma. Sepse, zotri, Basha Berisha kanë qënë të shkryrë një me njëri tjetrin, pa pyetur asë njëri tjetër dhe nuk ishte ardita, nuk ishte ardita, që ishim ne? Kukula ishit ju? Kukula ishit ju? E partis pra. Ishit kukula ju? Jo pra se ishte normaliteti për tradita. Ja kosto si rashtë. Kukula, për që ashtë kukula? Për mua po flet kukull ti. Unë i kam dalë partis e kam thënë sistemi hapur që 3 vjetë për para. Jo për ti si grid. Po po mos ti pra se jam unë këtu. Unë kam dalë dhe kam thënë listat e hapura 3 vite përpara, para Bashës dhe Berishës. Ti ke folur. Unë kam dalë, i kam thënë kur ka thënë vota Gramoz Rusit, i kam thënë nuk kemi grupe dhe nuk e kemi fajet kolektive dhe i kam thënë për herë të parë quajtën të të mërshme që thash kolegu Berisha. Kujt po fleti mua? O Grida, edhe unë kam bërë sakrificat e mia dhe kur vjen puna sot për diskutuar deputet apo jo, unë nuk du me qenë fare deputet. Doni, këtë çështje ka një përgjegjësi ndaj votuesit. Po nuk më intereson më fare, ti jam deputeti një partije që ka shku 6%. Atëre? Nuk e pranoj unë këtë. Çfarë do bësh pra? Kjo parti duhet rrite, duhet zmadhohet, duhet jetë e madhe. Ju thoni tani. Çfarë do bësh? Po më lër pra ta mbyll. Mirë po. Ti thua tani, bëni zgjedhjen me një parti që ka shkuar 30% i vetvetes. Kjo parti është 30% i vetvetes, ylli, më ndiq pak. Sepse është e përçar. Jo, më jo, bashk, dy copëzat janë 30 e vetvetes. Dursi merr 45.000 vota Partia Demokratike dhe sot gjithë ka marr 20.000. Është 40% i vetvetes. Nuk më kalon mua kjo. Këto i ke spekulimin, Si s'kalon ty? Këto janë real politik. Jo, Grida. Ky është fakt, ky është vot. Po ne të dyja pjesën bashkë janë më të vogla se PD-ja e madhe. Grida. Ky është diskutimi sot. Dhe në qoftë se ti do të bësh zgjedhje sot, me të dyja pjesët bashkë janë më e vogla se e madhja, ti s'po bën zgjedhjen Partinë Demokratike. Grida. Se shumica e demokratëve kanë abroguar këtë proces.
Ky është problemi që ka ndodhur. Ju thoni të bëjmë zgjedhje dhe ti më thua mua më mirë ti jesh 10% i 10-s, po kam votën, sesa 10% i 100-s. Jo më zotri, unë du të jem 10% i 100-s. Nuk ka rëndësi nëse jam i 100-ta. Unë personalisht, po secili do të jetë 10% i një pjese më të madhe sesa një pjese më të vogël. Kjo është dëshirë, kjo është dëshirë. Jo, më kjo është dëshirë, ky është projekt politik. Ja asaj partie. Nuk është fare. Dhe kur ata të dy, e bën një step back, kur e bën një hap mbrapa, hikin nga konflikti personal, se sot kushdo që do futet dhe do votoj për Berishën, do thot që po ja fusim Bashën se na erdhi dita. Kushdo që do futet për të votuar për Bashën, do thot po ja fusim Berishën se na erdhi dita. Këtu e kanë çuar situatën. Dhe kjo nuk është situata e demokratëve. Është atyre të dyve, të cilët partia para 9 shtatorit i pranoi me normalitet të ishin në traditën e vazhdimësisë. Dhe thamë që Partia Demokratike nuk e ka virtyt atë vrasje, u quajtë u gjë e mirë. Dhe kjo gjë vazhdoj me atë gjë që thua ti telefonit. Ato flasin për votën, apo jo? E pra kjo është vota. Se vetëm votë më pre fitu. Vota, kjo është. Po më the, du të ikim të dy. Kjo që thua ti nuk është votë. Po më the, du të ikim të dy. Unë do të pyes, kë përfaqëson ti që kërkon ti largosh të dy? Dakor. Atë pjesë Partisë Demokratike, e cila e di, këto militohet që bëhet shumicë, atë pjesë Partisë Demokratike e cila e di, që dhe nga grupimi foltores ka deputet, të cilët thonë që duhet një zgjidhje jashtë konstitucionit. Pa diskutim. Një nga njerëzit e rëndësishëm të Partisë Demokratike, Ariane, një nga njerëzit e rëndësishëm të Partisë Demokratike më shkruan, konflikti nuk është Sali Berisha, Lulzim Basha. Konflikti është tek shitja e opozitës nga Lulzim Basha. Tek vrasja e votës e zgjedhjeve brenda PD-s, tek kriza e identitetit, tek korrupsioni në opozitë. Se ku filloi kriza? Se çfarë thon kriza? Kriza nga filloi, pritoj një minutë. Kriza nuk filloi me datën 9. Deri me datën 9 u mbajtë fshehur, duke pasur përgjegjësi të gjithë. Kriza filloi dhe ishte prezente në 26 prill. Po pse zotë? Në qofse në 26 prill, të gjithë njerëzit që besojnë ke parimet do ishin ngritur edhe 26 prill zoti prezentu aty ore, po e di kur ishte kriza. Në 2017. Mirë pra mirë. Ore po. Po mirë pra. 2017. Aty u verifikua po zoti, se do ta verifikosh. Po pse në 2017 në verifikuar? Ore po pse Rilindja nuk është kriza Rilindja sipas teje? Logjika. Thjesht po shfaqet. Po prit. Sepse dua se cilin të ruajnë postën e tyre në pushtet. Është se nëse ka krizë më të rëndë se kriza në pushtet sot. Ti në 25. Po po ri çu e mbuluar. Nuk kishe. Si zgjuron plerat aty në shar. Të lutem, tani vjen keq apo po 25 prill. O bëja boksimi ka shumë rëndësi këtyre më zotri. Se është vërtet apo më e vërtetë do të bëhet rëndësi. Po e vërtet, po e para janë gjëra që janë thonë. Puna është ne të projektojmë tek ardhmja, të kuptojmë ç'do bëhet. Por një vit keni zgjedhjet më zotri. Po kjo më intereson. Po ti do tash që po tani ti i them se ku ka qenë kriza, kupton? Aty nisi. Nuk është puna e datës 9-ta i hoqi mbulesën të gjithëve. Dhe i detyroni njërin në një farë mënyrë, po në një farë. Jemi dakord me këtë. Kjo diagnozë që kemi bërë. Logjika. Po. Që 6% që thotë të iki 30% që se ne do rritëm. Idiotësi e papar, idiotësi e njërë, po, budallik politik i papar. Që nuk më rri. Po asë mua së më rri, është totalisht dabin. Dhe këtu s'ka lidhje me Berishën, kushdo që të ishte. Unë besoj, tek forca që 30% që mund të bëhet 40, se sa 60 të bëhet 50. Orek.